bu një fartizje për me shku në gjatë, të në jepshin do jonë konë si shpota me thejela. Ata kishin dalë për me shliru njerëzë, ata kishin kuptu misionin e pejgamberit. Njerëz të cilët janë të gatshëm të sakrifikojnë për hir të Allahut subhanahu wa taala, qoftë edhe frymarrjet e tyre. Gjaku i qëfarve është pia ma e mira për njëve. Kida mi prit ditën e gjykimit, kida mi kohë për kohë me zhak, s'kida mi donë të meri. Zona Express brenda kampeve të terroristëve në Kosovë. Kampet e Zeza. Të djelen, ora 20:45 në Klan Kosova.